إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه wa kull bid'atin dhalalah wa kull dhalalatin fi an-nar falendrimet i takojn vetem Allahut te madhruar vetem Allahun e falenderojm vetem ati mbështetemi dhe vetem prej tij ndihm dhe falje kërkojm Paqja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallem, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar, vlezër besimtar, keni parasysh momentin ma të vështir njetën e kësaj bote, keni parasysh momentin me të cilin do të përbalëm të gjithë me dëshiren tonë apo pa dëshiren tonë, e pëlqyëm apo e urejtëm, Do të vjen koha, do të vjen momenti caktuar që është caktuar në mënyrë hyjnore prej anës Allahut të dhe është dhe njeri prej nesh do të dalim prej kësaj bote. Se do të dalim prej kësaj bote, është realitet me të cilin përbalemi të gjithë, është realitet që e din të gjithë, por disa nuk dëshirojnë të pranojnë. Mirë po, është një rëndësjev të veçantë, që ta dim se pasi të dalin prej kësaj bote qëfar gjendjesh apo qëfar kosh në presin pasi ta dërzojmë shpirtin tek me i vdekjes dhe bashkëpuntorët e ti. Të gjithë jemi të informuar mirë dhe dim se njeriu ka qenë në një jetë tjetër para se dëvijen jetën e kësaj bote. Pastaj e ka caktua Allahu dhe ka arë jetën e kësaj bote që ndranë këtu mes atë areshtë nga 16 dërinë 70, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihe wasallam. E pastaj, kër e plëtsën atë kohën e caktuar, e dërzën shpirtin të ka Allahu filën jetë e re, që quhet jetë e bërzahut. Pra mas jetës e dënjas është jetë e bërzahut. Jete e bërzahut është një jetë e veçantë, sepse njeriu trupin atë kohë mund të ketë në varë, po edhe mund të aket dikun tjetër, apo mund tjetë edhe djekë trupi tina, apo e kanë ngranë, e kanë hangër e gërsinat, apo është përmbyt edhe ndeti. Por me një fjalë kjo konsiderohet jetë e varët, si do që tjetë trupi ti, ajo është duke e përjetuar jetën e varët, apo jetën në bërzah. Bërzah, në gjuhën arabe i thuhet pengesës, që ndonë dikon me dikon tjetër. Bërzahu ndonë jetën e dënjasë me jetën e akiretit, jetën e amshushmërisë. Dhe e, këtu është një pyjtje cila nësilët në mendje tona gjdo herë kur bashbisedojmë, ku qëndrojnë shpirtrat njëtën e bërzahut. Sepse pas jetës e bërzahut, bëhatë rinjallja, dhonja e logarise, kejtë ato që shikimi shpjegu sa sa herë, edhe pas taj njerëzit shkojnë për gjenet, Allahon në mundësof me qenë për i tyne, apo për gjenem, Allahon në arrujtë e isha Allah së jemi për i tyne. Dhe atëherë fillon jeta e pafondshme, atërë dhe më thonë është jeta e amëshua shmeris se njerëze. Mirë po, dheri sa të shkojë atje, ku qëndrojnë, ku rinjë shpirë të atonë, dhe kjo është e një rëndësie të veçantë me ditë, sepse nëse e dim ku rinjë shpirë të atonë, dhe me qka përbalën shpirë të atonë, dhe qëfar gjendje janë shpirë të atonë, sigurisht kjo na nëzit, apo na inkurajon, apo na shtyn, apo na stimulant që të bëjmë sa ma shumë punë të mira, sepse edhe këtu në bërzak paskë me një realitet të ri me të cilin duhet të përbalemi. Pra, shpirtat janë dy lojesh, shpirtat e mirë edhe shpirtat e këqi, shpirtat e besimtarve edhe shpirtat e besimtarve. Dhe që që kemi spjegu të kaluar dhe deni shumica për jush, shpirtat e besimtarve kur dalin, dalin në mënyrën ma të let, ma të mirë të mundshme, edhe pse e letë, edhe e mirë, edhe këtë prapo është proces i randë, që s'kish dashët as njëni një prej neshë, edhe nëse jemi shpirtë mirë, s'kishëm dashët me u përbalu me qëtë proces. Dhe me laqët e marrin shpirtin e besimtarit, shpirtin e mirë, edhe e ngrisin lartë, te ka Allahu Subhanahu wa ta'ala. Dhe shdo qilë që është mbine, i ka rojet e veta. Pra janë engjëjt me laçet që ruajnë çdo qiell dhe jo çdo njeri mund të mund atje ku don, në qiellin e dytë, të tretë, të shtatë. Dhe kur mrin me laçet me shpirtin e mirë të qielli i parë, kërkojnë që t'ju hapet. Kërkojnë që t'ju hapet edhe ju hapet edhe i dëshirojnë mirë se ardhje shpirtit e mirë. Kështu vazhdojnë krejt që i deri tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dhe shpirtit mirë Allahu i dëshirojnë dhe i thëtë, o robim i mirë ke qenë njëtën e kësaj bote në jetën e dunjas, edhe i mirë jetë one, edhe ju thët me laqeve që një dërëzën e shpirtin. Ndërsa shpirti jo besimtarit, mirët mënyrën ma të vrasht, mënyrën ma të fështirë, mënyrën ma të ranë të mundshme, që s'mon e përbalëm asë një kryes atë proces, po ka me përbalu dikush shruna zëtë. Edhe, kër e marin me laqet, e qojnë lartë, kërkohet që t'i hapet qile i parë nuk hapet. Dhe Allahu Teala nuk e pranon, as nuk ia çel dyert e çive, edhe i thot, o robim, i kesh ke që çan jetën e dynjas, i kesh i edhe të one, edhe i thot me laçeve çan në vendin e vet. Shpirti është çështje e pazgjidhur, është çështje sekrete e fshet, nuk e din askush çu duket shpirti. Edhe pse mjekësia bashkohore me tër kët zhvillim të madh apo zhvillim kolosal që po bëhet në mjekësi ende nuk po mundet asnjë fjalë për shpirtin janë dhe me thonë të sfiduar mjekët. Po të gjithmonë kanë me qenë, sepse për shpirtin nuk ka dit asë maj dashur i Allahot pejgamberi sallallahu sallam. Dhe me thonë qenja që është duket shpirti, forma, kajta të sende, nuk e din askush kush përvesh Allahot të lartësuar. Për ata dhe Allahot të në surën e lisëra, i drejtuat pejgamberi sallallahu sallam i thëtë, wa jes elune ka ani rruhë, do të pyesin ty për shpirtin, do të pyesin ty për shpirtin <coughs> kulli ruhu min amri rabbi thuju atyre se shpirti është çështje ekskluzive e Zotit tim do të thon për shpirtin veç Zoti im din wa ma utitum min el ilmi illa qalila e ju nuk është dhën nga dia shumë për vetë pak apo shumë pak dia ju ka dhën Allahu Teala do të thon shumë pak dia kemi në përgjësi e shumë pak dhije, apo edhe ma pak kemi, kur jemi në raport me shpirtin. Andaj, pasi që nuk mund dim shumë për shpirtin, se si duket e si dele, si hën trupin e njeri u të kështë më radhë, atër e të pak të në kemi dje e qysh nga ka kalzu Kurani edhe pejgamberi sallallalli sallem, se qëfar do të ndodhë me shpirtra ton pas vdekjes. Dhe këtu kur jemi tek këshpirtra, duhet ditur se vend i shpirtrave, ton pas vdekjes ndryshon në bazë të njerëzit, në bazë të punëve, në bazë të besimit të tij. Pra vend çndrimi i shpirtrave dallon nuk është të gjithë njëjtë, me thon të gjithë të xhamati, në vani ke shpirtrat jo. Dallon për i punëve tona, për i iman, për i besimit ton. Po dallon edhe me të tjerët me fen që kemi. Nuk janë sigurata që besojnë Zotin, sigurata që nuk e besojnë fare. Andaj, i kemi këtu dikun rrëth 7 loje të shpirtave që i përmenë Kurani, apo sëneti, i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Shpirtat ma të mirë të mund shumë janë shpirtat e pejgamberve, aleyhi musselam. Dhe shpirtat e pejgamberve, ku që ndrojnë mas dekes e tyre, është e qartë se shpirtat e pejgamberve që ndrojnë pran mikut pran më të dashurit të tyre, pran Allahut subhanahu wa ta'ala. Qëndroi në qiejet e larta. Për ata edhe në udhtimin historik të papërsëritshëm që ka bëu pejgamberi sallallahu alejhi dhe selam, Isra dhe Mirazhin, kur është ngrit, Mirazhi thuhet ngritjes pejgamberit sallallahu alejhi dhe selam nga poshtë lart tek Allahu Teala, kur është ngrit pejgamberi alayhi salatu wa salam prej tokës dhe e ka pas pris, imam të rrugës e ka pas Gjibrilin a.s ka shku në qilin e parë, ka në kërku që ti hapet dera për porte e qilit ju ka hap, dhe aty thot për i gamberi s.a.s. e kom pa në qilin e parë Ademin a.s. Në qilin e dytë, thot për i gamberi s.a.s. e kom pa Jahjaun edhe Isaun a.s. Në qilin e tretë, e ka pa Jusufin a.s. Në qilin e katërt, Idrisin a.s. Në qilin e pestë, Harunin a.s. në qilin e gjasht, Musaun a.s. edhe në qilin e shtat, Ibrahimin a.s. që do të të se shpirtet e pejgamerve janë lartë të ka Allah subhanu wa ta'ala në përqije duke jetu, duke u knaq. Edhe pejgameri s.a.s. në e dëshmon se edhe shpirti ti do të jetë në një pozit të lartë. Në hadithin e ajshës, gruja ti, e të regon se si ka arë vdekja pejgamberit a lejtë salatu vë është të regimi gjatë, nuk do të ndalem te, se si ka vdek pejgamberit a lejtë salatu vë edhe ndoherë do të trajtojmë edhe këtë temë, por sot do të ndalem e aty, kur ojshë e Allahu anha, thët, se i ka arë pejgamberit a lejtë salatu vë selam, Gjibrili thët edhe kumë dëgju duke fol me ta. Që i ka thonë Gjibrili? I ka thonë Muhammed, ka ardhë koha, ka ardhë momenti me dërzu shpirtin. Thëtë, unë e jëmë dhomën tonën, dërsa të dera, thëtë, po pretë me leku i vdekis me bashkëpuntorë ty o Muhammed të ka mundësue me përzgjede, apo do me jetue, me vazhdu jeten, apo do me dërzohë shpjetin. Qa ka thonë pejgamerës aselëm? Aisha radi Allahu anha për thëtë e ngriti gjishtin, edhe tha, ber rëfiqul a'la, ber rëfiqul a'la, e duë shështin me ma lartin. E duë shështin me ma lartin. Në transmitimin tjetër ka thonë, Allahum me rëfiqul a'la, o Allahu im, shështru si maj lart. Këta thonë ka pasë, për qëllim shpirtin me dërzu të Allahu subhanu wa Ta'ala, që është shëqrusi i shpirtave të pejgamberve. Dhe pastaj e ka dërzu shpirtin pejgamberi sallallahu sallem, edhe pse ka pas mundime dhe vështërsi se si që dini. Pra, shpirtat pa, e pas, shpirtat e pejgamberve, në qijet e lartë njën i mas tjetrit. Në shëqritë Allahut subhanu wa Ta'ala. Mas shpirtat e pejgamberve vinë shpirtat e shëhidve, shpirtat e dëshmorve, Shpirtat e shahidve, shpirtat e dëshmorve janë në barqet e shpendve të gjelëbër. Tekstualisht kështu e ka përshku për i gamberi sallallahu aleyhi sallam. Pra shëhidit dëshmori kur bjenë në e, vend të betes, apo kudo që bjenë shahid, ja marrin me laqet shpirtin, edhe ja qojnë të ka Allahu pastaj, e zbresin në gjenet në trupin e shpendve të gjelëbër, të cilët prietojnë kënë Dhe këta shpirta nuk janë të vdekur, Asë njëherë mos i me ndoni të vdekur shahidët. Kështë me dikush po ne kena qelë një vërë dhe i shprishë e Shahidët një kodë gjatë nuk prishën, po dikur prishën, një hanë tokë. asaj i shahidi mënët mu më mytë edhe, edhe ndeti, deti, mënët edhe mu më djekë trupit ti e kështë me radhë. Po për shpirtët e tyre ka garantur Allah Subhanahu wa ta'ala dhe thëtë Wa la tahseben në ledhine kuti lufi se bili lahi inda rabbihim jurzakun. Kurse si? Asë si mos i me ndoni të vdekur shahidët. Ata të cilët kanë luftu në rrugën e Allahot subhanahu wa ta'ala. Ata janë të gjallë. Ata janë të gjallë, mirë, ata janë të gjallë duke u furnizuar tek këzoti i tyre. Belahjaunin dhe rabbi mjë rëzakun janë të gjallë pra, Gjithse si të gjallë të zotit tyre duke u furnizuar, duke hangër, duke pi, duke u knaqë. Në surën e lbekare, Allah o thëtë, ju nuk e kuptën një gjallërinë, ju nuk e kuptën një jetën e atyre shëhidve. Andaj, shpirtat e tyre, pra, janë në barqet e shpendëve të gjelbër, të cilët kanë drita të varura, i kanë disa kandila të varura, dhe këta kandila janë të varur të nëngjitur në, në arshin e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Dhe ata jetojnë jetën e gjenetit, fluturojnë, knachen, dhe kanë aty që ka dëshirojnë e përsëri strehohen të kanë dilat e varur në në arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala. E si është kjo pozit ka që nalt, ka që mirë për ta, sepse vlazën sakrifikojnë matë shtrejten që ja u ka dhonë Allahu. E dërzojnë shpirtin, jo për tjetër, se mundën edhe mos me dërzua, por e dërzojnë shpirtin vetëm për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala dhe është interesant gjendje e tyre me ma një shehit në historinë e muslimanve dhe me trajtu e dal nga dal, edhe pse nuk na, nuk kemi mundësis, kemi qa që këtu me trajtu të gjithë po kalim të do të opërmen divesh njëvë se si ka sakrifiku, pas taj se si Allahu Ta'ala e ka ngrit edhe se si e ka spjegu ata pe i gamberi sallallahu aleyhi wa sallam Ndo është ta ju karan ka vesh emri i Gjafer ibn Ebi Talib, rëdhi Allahu anhu. Ka qenë djali a gjësë pejgamberit sallallahu sallam. Gjaferi ka qenë vlau i aliu të radhi Allahu anhu. Dhe në moshe 20 vjeqare, pa i bon 21 vit, e ka pranu islamin prej muslimanve të hershëm në meke. Dhe i dini torturat, maltretimit, psichike, fizike që ju kanë bon muslimanve, dhe këp prej tortura u maltretimeve nuk ka mujtë mo me përbalue, atër pejgamberit për sallallahu sallam i dha leje gjaferit, edhe gruës e ti, Esma bintu u që të shpërngullin të alëshojnë meken. Së kishin ajë vend sigur të ku kanë shkuë në Abisini, në Habeshi kanë shkuë, sepse atje ishte një mbret i krishter, po ishte i drejt, i respektojke edhe besime tjera, i respektojke edhe mendime tjera. Dhe gjaferi me bashkëshorten me grunë e ti në shku në Abisini, u rahatun atje najtë një kohë, pas ta ju përhap një lajmë, mas një kohë se islami është përhap me të madhen meke dhe muslimanet po kanë liri të shprejes, po kanë liri të besimit, liri të falje, e kështu me radhë, u këthyje, po kur u këthyje është gënyje, sepse prap i hasi torturat, dhunën, maltretimet që ja bëjshin banorët e emekes, prap u shpëngur me grune tina shkun atje. Që ndrej një kodë gjatë atje, dhere sa musliman shkun me dine, u forcun atje, u bo shteti muslimanve. Dhe mas beteje se hajberit, ku muslimanët dëllën fitimtarë, nga dhënyën bëndshëm, jo besimtarëve, filluan me u këthyje njerëzit në Medine dhe pejgamberi meri s.a.s. e qaj një të dërguar të ti në abisinil la imraj muslimant se është veni lirë për muslimant me arnë Medine dhe u këthyje Gjaferi rëdhja anhu me familjen e ti në Medine të pejga meri s.a.s. Kur i të regun për i gamberit, sallallahu se erë gjaferi, erë gjaferi, u gëzua shumë edhe dul pejgamberi i gamberit, sallallahu sallam, e priti gjaferin edhe tha, nuk di për shka të gëzohem ma shumë. A të gëzohem për khajberin, a të gëzohem për gjaferin, sepse ishte fitore, ma dhe në khajber, E dini mirë që farë bete e, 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 e fort ka qenë, edhe kanë gadhë një muslimant. Edhe u gëzu shumë edhe për gjaferin, edhe e puthin mbalë në shaj respekti, edhe tha gjaferi më në gjanë më për në gjanë muën në fizionomi, të më thonë pamje në onë fizike kështu, po më për në gjanë muë tha edhe në moral, në sielet e mija. Të thot ka qenë një dallum interesant. Nuk ka pas njëri që i ka përngjë më shumë pe i gamberit, edhe në moral në sile, edhe në pomen fizike se Gjafer i bën e bit talibi. Dhe Gjaferi nuk e zoti shumë nejen në Medine, sepse koha nuk ishte aqe letë si kërësat, dhe mas një kohë u paracit nevoja me dal edhe me u balafacu me romakt. Ishin me dine muslimat duke jetu mirë, duke praktiku fenë, erë lojmi se romakët kanë ardhë prej prendimit ka lindja dhe janë afru Kalindja e mesme në shamin e satëm. Ma konkretisht, romakët janë pozicionu njërdani në njërdanin e satëme. Njërdania e hënë në venet e shamit. Edhe, kur kanë në ardhë aty, jenë përkatit ushtri e madhe. Edhe një saulazën, rrëth një qënë mi ushtarë romakët. Ndërsa muslimant të fillun përkatitit, pa sa, duhelen përbal 100.000 qënë mi ve sa, 3.000 mi vet. vetë. Tre mi vetë. Dhe pejgameri, sallatës e me përkatiti ushtrinë, edhe i udhëzaj që të shkoj në venin moëte, edhe të përballen me rëmakët. Edhe thapë i gameri sallallahu aleyhi wasallam, <coughs> komandanti juaj tha është Zaid ibn Harith. Nese tha vritet apo lëndohet Zedi, atëherë tha komanden e ushtisi muslimanve e merë Gjaferi. Nese vritet ose lëndohet Gjaferi, komandën e muslimanëve e merë Abdullah ibn Rawaha, edhe kach, këta trej përmeni me emën. Dhe si që dini, kini dëgju e filloj bete e, e fort, bete e papa me, me, si njëta, me, me dhe ratë herë, forcat të pabalansume, si janë kërkun të njejta, tre mime me një qinë mi. Dhe unë deshen muslimanët edhe në fillim të betejes, me një herë u vra komandanti muslimanve Zejdi radiallahu anhu. Me një herë flamurin e muslimanëve me dorën e ti të djathë e murë Gjafiri, radhi Allahu anhu dhe po lufton, po përparan, po ecë përpara, po ndeshët me armikun në pabes. Edhe mas një kohë vjen anash shnjani edhe e godet me shpot, ja qëtë dorën, kom tokë me gjithë flamur gjaferit. Pas ta e merë flamurin me dorën e ti të majtë, edhe po lufton që ashtu që shpomunet. Vjen tjetëri ushtari romakve e godet në anën e majtë edhe ja qëtë krahën, tokë. plentuk. Atëra ule dyqysh me muskujt e gjoksit e kap dyqysh, flamurin edhe ngritë edhe luftën, deri sa edhe vritët. Sa që njani prej sahabeve thët, kom shkuë thë thët te gjaferi e kom pa me sytë e ti, e sytë e mi, thët ja kom numrua në trupin e ti prej kokës deri te kanë, vesh për para thët, mbi në dhe plagë, mbi në dhe të rame i kishë vesh për para. Edhe vdes, gjaferi në betej, pas e merë komandën Abdullajbni Ravaha, mbytët edhe kjo për qudi, pastaj taj musliman mesi si të hutum, e merë komandën, komandanti legendari muslimanve, i pan poshtë të ndë edhe kur s'ka qenë musliman së poshtë, edhe kur ka hi një stemë së në poshtë, Khalid ibn Walidi radiallahu anhu, pastaj muslimanët musliman në tërhiqen, njërë taktike, edhe mblidhen, edhe pasojat në ushtinë armiku të ishin shumë më të noja, se sa të muslimanet. <clears throat> Pegameri s.a.s. nuk ka marë pjesë në këtë betejë, ka qenë me edhe tu mytë atje komandant musliman, dul për i gamerin më berhi të bëj Medinasit, tha, apo do një mjë të regu, tha, për gjendjen e muslimanve, tha, në poj, dërgu mi Allahu tregona, regona, që shë gjithë se si të regona. tha, u mbët, tha, Zeyd ibn Haris, e mur, tha, komandën Gjaferi, u mbët edhe aj, tha, e mur, komandën Abdullah ibn Rawaha, tha, u mbët edhe aj, tashtë e ka marë komandën Khalidin ibn Velidi. Këqër e vlazen, e, gati 2000 kilometra, a lajmet live direkt për jepe i gëhmeri s.a.s. si kur me pas qenë aty në vend gjarjes. Kjo është një mrekulli tjetër që ka të regu për i gëhmeri s.a.s. prej anës Allahot subhanahu wa ta'ala. Andaj kur i të regoj kështu, këta komandantat me emën për i gëhmeri s.a.s. tha kërkon një falje për ta edhe të praneshmit kërkun falje për të gjithë këta të mbytur në beteje në motës. Pas i zbriti pejgameri sallallahu sallam, nga mimberi, unis të shpia e Gjaferit, radhi Allahu anhu, trokitin në der, ato e priti, gruja tina Esma Bint, u mejsi, radhi Allahu anha, edhe Esma, këshurin në anët e besimtarë, që shkanë qenë për para, i kishë marë fëmin, i kishë la, i kishë pastruhe, i kishë vesh me robat matë mira, i kishë parfymos, ju kishë qitë me hangër, e kishë pastru shpin, kishë gatu e kishë bo buken, edhe kur erdhë pejga meri sallatë selem, thavaj dërgumi Allahut, A ki në një lajmë, tha për gjaferin. Edhe pe i gameri, sallallahu a sallam, kër e pashtu po kej që që ka regullua, u habit, edhe aje të regoj se i ka bë krejt gati, tha për gjaferin. Pe i gameri, sallallahu a sallam, nuk mujti shumë me fol, veç tha thiri thmit e vlau tim, tha silmi thmit e vlau tim gjaferit. E ardhe thmit e gjaferit, dëgzum, dveshën, parfumosën, Se mos pjep një një lajmë të mirë, pejga mirë, sallallahu sallam, edhe e përqafën për i gamerën a.s. edhe për i gamerën a.s. i përqafën edhe filloj me qajtë. Filloj me qajtë për i gamerën a.s. u apërgdhelke kokat i shikojke edhe fillojke me qajtë. Pra ndalej, ja apërgdhelke kokat, ja ulmëjke kokat, i shikojke edhe pra për filloj me qajtë. Esma thët e pyët, i thash, oj dërguri Allahot, mos i ka ndohë, diçka gjaferit, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam heshte ajë prapë i tha i dërguar Allahut, mos i ka ndodhur diçka Xhaferit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha po, Xhaferi tha ka rosh shahid edhe filloi me çajt, fillon me i dha lat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sepse e kishte dashur shumë Xhaferin radhiyallahu anhum. <coughs> dhe gruaja e tij na u mërzit normal si çdo grua besimtare, tha te Allahu t jemi te Allahu do të kthehemi. Tha i dërgumi Allahut, tha fmit e Gjaferit pas kanë me tjetim, O i, i Allahu të thafmit e gjaferit pas kanë me tjetim, e pejgamberi sallallahu alai sallam i tha, a për thmit e vlau tim, tha ti po friksohesh, Wallahi tha, unë do t'jem kujdestari t'yne, sa t'jem gjallë në dënja, po do t'jem kujdestari t'yne edhe në akiret. Pas taj doli duke qajt, edhe tha, letë qanë, aj që dënë me qajt për gjendjen e mirë të gjaferi. Do me thonë, s'kini në ujë me qajt se ka gjendjen e mirë, gjaferi, radiallahu anhu. <coughs> gjaferi, u vra pra, dhe u ndon nga familja, nga matë të dashurit, u ndon nga pasunia, u ndon nga pejgameri sallallahu alaihi wasallam, mirë po krejt këto të mira ila veç për nisen, për me u shoqëru me kan me Allahun subhanahu wa taala dhe për me hyrë në një vend që është më i madh se sa xhersia e qive dhe tokës e ajo është xheneti. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha raitu Jafer ibn Abi Talib malakan yatiru fil janna ma'al me malaika bi janahain e kum pa tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Jaferin melek në formën e melekut duke fluturuar me krahët e tij së bashku me melaçët. Pra Jaferit Allahu Teala ja shndroi ata dy krahë që i lan betej, ja shndroi me dy krahë me pupla ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe me ata krah po shëtitet në xhenet me melaçët e Allahut subhanahu wa taala. <coughs> Andaj vlazen, kjo është shpërblimi për ata që dhamë pak për Allahun, shpërblimi është shumë i madhë. Andaj e lusim Allahun subhanu wa ta'ala që edhe shahidët tonë të ranit në vendin tonë, jo vetëm luftën e funit, po edhe ma heret, ata të maltretumit, ata të mbyturit në për burgje, apo për, në për shtëpia, ndaj aty në që jënë bo kurfa të shumëta që endë nuk po që ti merë në radhët e shahidve dhe ti bënë prej atyre të cilët knaqen edhe shashërohen me melachen gjenetë. الله ناندي موفت الله اذا ما مشان مشبير تتمير تبسيمتار ان جنة الله نمن صوفت اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين Pas të e vlazen përveç shpirtat pejga merë dhe të shëhidve që e pam gjendjen e tyre janë shpirtat e besimtarve. Pejga merë a salatu o ka thonë shpirti besimtarve është si një zëgë që rrini varur e që u shqehet. Do të varet, do të qëndran në drujt e gjenetit dhe atë u shqehet e kështu do të qëndran dhe Allah subhanahu wa ta'ala ta kthejnë në trupin e ti në ditën e rinjallis, në ditën kur do dalim për të gjykuar para Allah subhanu wa ta'ala. Pra shpirtat e disa besimtara një jetën e bërzahot do të jenë zëgjë që do të qëndrojnë në pëm të gjenetit, do të hanë edhe do të pinë prej gjenetit. Pastaj i kemi shpirtat e gjënahqarve, shpirtat e mkatarve, shpirtat e gjënahqarve e ka një jetë krejt tjetër. Ata dënohen, me njëherë mas vdekis, shpirtat e tyre fillojnë të dënohen në bazë të gjënave. Jo një dënim nuk e kanë. Për shemull, ata që, e, ata që kanë hangër kamatën e kanë një dënim tjetër është interesant me lezu që të nxarë, po nuk kemi ko. Ata të cilët kanë rajtë shumë e kanë një denim tjetër. Ata të cilët se kanë kryo manetin, po e kanë marë manetin për i popullet, me vëdhesh popullin edhe venin, e kanë të popullin e ven, ata e kanë një denim tjetër. Ata që uh, kanë bozina e kanë një denim tjetër. Ata që kanë uh, përgojue, që kanë bo gibet, e kanë një denim tjetër. Pra ata që ndrojnë deri ditën e rinjales, duke marë denimin konform punës që kanë marë. Pra, dalojnë njën i prej tjetërit, nuk janë të gjithë njëjtë. Pas ta i kemi shpirtat e bërshlive. Shpirtat e bërshlive që shqëndrojnë? Shpirtat e bërshlive janë të burgosun, <clears throat> deri sa ta kryen dikush borgjën e tyre. Shpirtat e bërshlive, sa do që i kam punë të mira, janë të burgosun, haps, se haps, hapsë, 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 thonë, hapsë, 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 edhe që shtu jëndë burgosën dhe presin me padurim se mos për javë kryën dikush borgjën e tyne. Për ata për i gameri sallatësallem me një rast kur ishte duke falë namazën e një gjenazje, pyët tha, a ka tha filani dikën prej familjarve këtën mesin e gjematit? Kërkush të folaj po A ka tha filani dikën këtën mesin e gjematit prej familjarve? Së folaj po më Herën e tretë pyët tha, a është dikush prej familjarët të ti në mesin e gjematit? një anë i me gjyë zani u tëtë, tha, o ne. E tha, për nga mërë, sa nëse su përgjigjit dy herat e para, tha, o të utaj dërgumi Allah. Tha, po, në tha, nuk thalej mërej di shka tjetër, veç është, hej. Tha, i familjarit tina, i filanit, tha, po, e tha, shpirti tina, tha, është i prangosën, i burgosën, deri, tha, sa tja kryni borgjën. Andaj, lirajen e do me thonë, Lirajnë e pej burgu, nëzirën e shpirtin e tina. Andaj vlazen, gjithë këtu që kemi familjarë, që janë të zhytur në borgje, të ndihmojmë të dalim prej borgjeve. Po nëse e dim, nëse e dim që kanë borgje, mas dekes e tyre, mos e leni trupi me ranë në varë para se me jakry borgje, se vallahin, krejt mu të shua, me pejga mere, me me lache, me njerëzë, me gjinë, nuk mujnë me jakry borgje, pa e ja kry në këto. Nuk mujnë ata të dhe vdeknit asnja, ose dhe me lachet, pa e jakry në këto. Andaj është mirë me jakry borgje të njerëzë. Më ju ndihmu, sepse nëse ja krymë borgjët, diku e ja shklirojmë, ka me në shklirojmë Allah, në dënja edhe në akiret. Pastaj, shpirtat e gjasht, shpirtat e jo besimtarve. Shpirtat e jo besimtarve, kuptohet, do t'jenë në zjarë dhe ato e kanë vendin për gjithmonë. Edhe në fund jenë shpirtat e fmive të jo besimtarve. Shpirtat e fmive të jo besimtarve. Ku jenë shpirtat e fmive të jo besimtarve? është qela për fmitë që nuk kanë hynë fazën e pjekurisë pubertetit, si pas të gjitha fakteve, argumentet, shpirtat e fmive të besimtarve, janë shpirtat pafajshëm dhe janë në gjenet. Elhamdullat që Allahu Teala i ka gjykun këtë mënyrë që ata të mos shkojnë me fajnë e prindve të tyre apo të para arzët të tyre. Allahu Gjelesha në hunan dihmoh në udhëzoft edhe me i pas shpirtat tonë mas dekes në venin të mirë, Allahu ne mundësoft. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة، يرحمكم الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله